Parlamenti është përfshirë në debate dhe tensione të forta për shkak se nuk është pranuar kërkesa e opozitës për rikompozimin e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Për shkak të situatës së krijuar, votimi u shty për javën e ardhshme, por si Berisha ashtu edhe Bardhi thanë se nuk do të lejojnë funksionimin normal të kuvendit në rast se majoranca sipas tyre do të emëroj opozitën në këtë komision. Kjo përbën një atentat vdekjeprurës për pluralizmin parlamentar. Përgatitemi me të gjitha mjetet dhe mundësitë tona për të mbrojtur pluralizmin parlamentar. Nëse opozitës në kuvend i mbyllet çdo hapësirë institucionale, kuvendi nuk mund të funksionojë normalisht siç ka funksionuar gjatë gjithë kësaj kohe. Bardhi kërkon rikompozim të këtij komisioni dhe bashkëkryetar të jetë Byrik Bashi dhe jo më Ali Beaj.